mbyllim, e mbyllim, banorët le të na dëgjojnë edhe pak, po i mbyllim lidhjen me ta sepse nuk do të komunikojmë më. Ideja është se nuk doja ta thoja këtë. Siç e thash, po, nuk dua të më dëgjojnë këto të shtëpisë. Këto të shtëpisë. Regjia është mbyllur lidhja, po? Okej, jemi. Ideja është që këto kanë shumë inate me Labin nga jashtë, siç e thash dhe më përpara, unë s'e kam idenë kush është Labi, nuk e di fare pse këto e kanë kaq inat, ashtu. Por, unë do të flas vetëm për ditët që Labi është këtu. Labi ka hyrë dhe i ka bërë çorbë dhe i ka nxjerrë nga comfort zona dhe bravo i qoftë. Sigurisht diku diku edhe ka shpuar pak më shumë, po tani do luaj, kjo është loja, do guxoj pak. Ka shumë njerëz aty brenda që ja kam dëgjuar zërin për herë të parë me hyrjen e Labit aty. E kupton? Edhe ka lëvizur, po, dhe ka lëvizur ujërat goxha fort. Ta duke bo një gabim kolektiv, sepse gjithë kundër njërit, e ngrej njërin. Po, po kjo është një gabim kolektiv dhe futje në një grackë, ndërkohë që është e pashmangshme që ky i ka mendu këto ngacmime. Është e Po, ai ka ardhur me laps me letër, sepse Labi natën e parë që ka hyrë në shtëpi, filloi duke fol për gjyshin, u përlot, shikonte kamera, bënte një monolog, pra ai është shumë i përgatitur. Të shohim se si do të shkojë rrjedha. Vazhdoni të votoni, sepse neve kemi televotimin hapur nga 10 banorët, të cilët janë të nominuar me pyetjen se kë doni të shpëtoni. Vazhdoni, sepse sonte dikush nga ta lë shtëpinë. Po ashtu do të kemi edhe lajmin e.